Disa javë më parë në media u përfol një ndarje e mundshme çifti të krijuar në Big Brother VIP Kosova Getinjo Vivien. Ndërsa ishte kjo e fundit që më pas e konfirmoi lajmin duke sqaruar çdo dyshim dhe duke thënë se romanca mes tyre kishte marrë fund. Të njëjtën gjë e bëri më pas edhe Getinjo, megjithatë duket se ndarja nuk është e vërtetë. Një video e postuar ditën e sotme tregon se dyshja është kapur mat në Ferizaj, në qytetin e Reperit. Video që i tregon shumë të afërt dhe që nuk të jep përshtypjen se ata janë ndarë.